Sot do të diskutojmë një temë që ka formsuar historinë e Ballkanit, konfliktet në ish Jugosllavi, me fokus të veçantë në luftën e Kosovës. A e keni menduar ndonjëherë pse reagimi ndërkombëtar ishte kaq i ndryshëm në secilin rast? Në Bosnjë pam tragjedinë e Srebrenicës para se bota të vepronte. Në Kroaci lufta u zhvillua për territore, por në Kosovë NATO ndërhyri më shpejt dhe më vendosmërisht. Shumë analistë thonë se mësimet e hidhura nga Bosnja çuan në një përgjigje më të shpejtë në Kosovë, por të tjerë argumentojnë se ishte pozicioni strategjik i Kosovës që motivoi ndërhyrjen e NATO-s. Sot, 26 vjet më vonë, Kosova është shtet i pavarur, por ende përballet me sfida. A është ky një sukses si plot i ndërhyrjes ndërkombëtare? Çfarë mendoni ju? Ndani mendimet tuaja në komentet më poshtë. Nëse ju pëlqeu ky diskutim, mos harroni të abonoheni për më shumë analiza të tilla historike. Faleminderit që ishit me ne sot.